Ciao, my name is from Kosovo. Yeah, that's it. Lovë jam e ka thuj komën. Ma ka buhe që për me tjetë gëmë. Rëjmë, rëjmë, rëjmë. E nore ka mërduj, me aeroplan kina më shkën Kosovë, një me kërë. E nore jo vesh shkurt, se të thonë Kosovë anë zeta, anë jam vesh me të rëndjerë. Edhe pse kanë thonë që ka mërë shi, po... E provojnë fatë. Qo është ta? Qo është ta? A që va? Një mirë bërë. A vështra jana? E ajo ziza? Brana, që është ta? Bro, a po mishë dhe sotë? Se, kena lirë u nga. Edhe kena dojnë video. Instagram. Nuk e di. A keni po në erë në e kërë që mërë ma shumë sa në saunë edhe që gërë e me për t'i ofë për shemë. Gjithë dhëtë me pagu një kofer ekstra. Që ajo dhe s'na delë. A dhe me shëtë dhe du t'mi motë edhe njëherë. Se si në të sigurët. Shumë, shumë njërë të posë ka. Hëtë vë? Kërët se shumë në një vitë. Bëzë, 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 Shalla se të duma vedo Shpas Mos me meni që është qash që do t'kje mund a vëdhen A vëdhen Se ma dhe vërë t'ma Reni ku ka si mu kun të prit pensionin mi marë Në Kosovë Qështë të kur di janë e fundit A dhe respektoj mosa, që të mosin. Në duke. Këtë barë për të vërë. 2 hours later. Njerës. Rina i dhe nuk po. Me e grunë të e barë. Co na to? Co to nie jest już mądrejszy? Co to masz ona? Gdzie? Dzięki. Spektakl. Nie raz trzyje mi chód. Dzieje kiedy on na imię nie ma. To nie jak. Co się dzieje? Konieczne. A few moments later. Yes. Qash nervoza. Sa që edhe mosën e ka hek. Veç kjo. Qash pikshir njerës. Oja, kumko. Hey, hello. Qërë mërë kërë? Mërë mërë. Njerës një uzabëdhacione janë fake Se për më edhe me keshë edhe masina I të bojë në rëzë Ne në edhe nëmë jena shojt pa Qërë në rëzë Vyrë që të mos kanë Që të mos kanë Që të mos kanë
Po shani njerë se ka dhe momente ku për leon. Kështë që këse herë e kena me qitë. Se gjithë e kena fshi. A few moments later. Njerë se kena një intervjist me Njomza. Njomza, pse jeni nervoz? Hurë, kom i bo njerëz nërë plan. Se ka da më ngu. Se jeni nervoz? Njerëz e din që e kom thonë. Nësës full mirë. Kom i puf së nërësi të qedrë. Se më në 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 në. Bebe. Shto njerëz e bukër, po të bëhë nërvaz, a dhe një shu ka mirë, a që shto? Lep një atë i përkëri. Po, gjëna, se e mirë, apë. Bep, intervjist këna. Se e një nërvaz, tregoni. A, njëtë. A folje të runja, zemra, qëto? Njerëz. Okej, mase jena nervës dhe juhet. Se për ndryshë e denga, edhe? A i që me këthajet, dhe me kjo se di. Njena të e prit njerëz më saferin e radhës që këm ullin nga të neve qëto. Qëto kare i ka a thamë. Nuk e dim kush ka marrë, po besojt njësa shqiptarë, këna me marrë në pytje. Këm përshkan, sa ka me ndaj. A ma mirë këto atje. E që shosë, se farë sa ma. Bep. Shënë njerë sa nërvazë. Kaj qëto reakcione kom jasi. Njerë za keni po nëherë njerë. Që vish mi bu nërvazë, ja një sekundë pi nërvazë. Që kjo është që një. Stajlo vish, a? E ki me i kumë? Që është në gështë të kia? Që kjo është kjarë desa. Pep. Që shtutët, shqiptari. Desa së di vjetë dikosh, se që atë heqë. A few moments later. Njerëz. Po të ndu pajtimi i gjoqeve. A pajtëm? Ja. Gjallë që shtë pajtëm njërë, se e rëse pajtëm. A pajtëm? Ja. A ma gishtë një pajtëm? Jo, kalzova që shtë pajtëm. Qysh? Kërë e më thonë. Po të njërë, ka pajtëzot e më rëbib. Njërë, ka pajtëzot e të shëllën e me parë. Jo, kjo më më falje. A pajtëm? Jo. Ja, së shqie mi dhejmë pajtëm. Njërë, së të shina shumë në rëzë. Së në mos për më ishtu, do të më shëndru një së përsa janë. Dhe qërë ka me janë. Në më fërë. Po ndodhë pajtimi i parë me shiftit Couple.rn në live në YouTube. Njerëz, a këne një në e një mëzën më të qetë, sa që ta është po për njët. Shëshmishmi, se dhe vanë për për të ishtu. Që një këshirë kamera. Qa? I ka po greja në fajt, edhe i ka shkru. Njori. Edhe i na jodhë me. Ta është ta si që kënë Kosovë, kom i ikë, i ndru. Ose i ikë si. Gishtin? Aha. Kena pajtë? Ku e kipë gishtin? Njërës këna më rinë për sotë. Kësa?
Unë pas na dështu me veshje se ku garo shiqë. Pa, unë e ima shumë me veshje, unë e me qërëno pas vasë. Kajnë pas në vazit vërdeta. A të thajsha vërë? Ti a të thajsha unë e ty dhe. O, një farë energjie. O, qështë. Mirë se keni orë, mirë se keni orë qërë një. Hajtë. Edhe këtu vëllam të e prit penzionin, si në Zvica. Po që keni se kena mëri, një orë kena prit dhe se kena mërë së kofera, që shtë. Falem në diri shumë krejtve që nga kanoj në kërë. Edhe që kam bërë foto, edhe po shdo një qana një që ato foto të shumë. Falem diri shumë, nga ju në rju rinori. 2 hours later. Njerës, qëta ju se keni pokur. Kjo është teo. Ofë një farë trolloni. Bo, veç masu shqimit shka. Qa të e ki parë aftyrë? Hej, këto. Teo? Hej. Qërë këto? Qërë këto? Qërë këto? Që ku e ki? Qatë, qatë, parë aftyrë se ki. Farë qurë e mërë. E murë. Teo për ndryshe u konë shumë i vogël, veç kur ka rritë, hala pa ardhën e mirë. Ullo? Ullo? Qashtë, ullo? Ama dorën? Dorën ama. Dorën? Qashtë. Qashtë, qashtë. Kë njerës veç babin e nga. Edhe dorën shtu pa qime ta hongër. Po s'ta ka fshanë, veç lunë qështu. Qëmë bëllën e si ata në tikta. E shumë bërë i ka e në dhomë. Ej! Se më dhomë? Se më dhomë? Se? Teo! A më kënë është? Qërë një është është ali pindurë? Jo mi hongër. Jo mi hongër. Së të morë vesh. Qërë të... Në do të të mështë. Shëtë më vërë dhëmë. Shëtë më vërë dhëmë. Qërë. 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 Sa më shumë vërë vërë vërë. Pas të këna pas shka në ndryshë, që kjo Teo, antar i ri, që edhe për mbjullu në videon me Teo, Teo ju bën me dur. Ani, haj, që kon, haj! Vol, se i në të kry videon. Halle, shpresojmë që e kënë dhe qynjër që kërë videon. Se, me shto në këndojë në mua. Hej, jo me dhomë. Jo me dhomë, Teo. E për këndojë njërë se videon me Teo, se mu këma ka fshandorën, së smera t'hala më mu. Gjemi një qëtu, edhe shijemi vlogin tjetër besoj në Shqipëri. Aaaa! Që kalofshet mirë.